Ndërkohë, Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi ka dalë në përkraje të Kryeministrit Kurti për qëndrimin ndaj asociacionit. Ai ka thënë se nuk ka mundësi ta shkelin kushtetutën dhe të krijojnë një institucion një etnik. Krasniqi ka folur edhe për pasoja të mëdha të komunave nga pandemia dhe përgatitjen për zgjedhjet lokale. Në një shtet multietnik, nuk mund të jetë institucione një etnike. Kështu ka thënë Ministri i Administrimit dhe Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi, kur është pyetur për çështjen e asociacionit. Ai ka theksuar se për këtë çështje, gjykata kushtetuese ka thënë fjalën e vet. Nuk mund të kemi në një shtet multietnik një asociacion një etnik, edhe asociacioni i propozuar më herët ka shkelje kushtetuese, kështu që ne nuk mund të veprojmë me veprimet tona në disharmoni me kushtetutën e shtetit. Krasniqi foli edhe për zgjedhjet lokale dhe për gladitjet nga ana e komunave. Procesi i zgjedhjeve është para nesh, ne si ministri kemi kompetencat e përcaktuara te kjo pjesë, kështu që presim që ky proces shkojnë mirë edhe të organizohen mirë prej KQZ-s dhe të fillojnë administratat e reja komunale të punojnë, po besoj që deri atëherë kemi edhe pak kohë, s'pa kohë dhe 6 muaj që të punojmë me gjithë kryetarët cilët janë aktualisht në detyrë. Sa u përket pasojave të pandemisë, Krasniqi tha se do të përgatisin një pasqyrë reale në mënyrë që në vitin e ardhshëm në kuadër të ministrisë të organizohen takime ku kryetarët e komunave mund të gjejnë donator dhe investitor. Ju kemi njoftë kryetarëve të komunave faktin që ata kanë qenë gjithmonë në vijën e parë të frontit në ballafaqimin me situatën pandemike dhe kemi koordinuar për proceset të cilat janë marrë në nivel qendror dhe të cilat kanë pasur efekt nacional. Krasniqi ka shtuar se deri në fund të mandatit do të synojnë të zbatojnë të gjitha pikat e programit qeverisës.